Shikues të qenilluan, imi takuar sërish në këtë emision të radhës të hapësirës aktualitet. Do të flasim për ndërtimet, bumin e ndërtimeve në Shqipëri, si të mos pas viteve 90, problematikën që ka shoqëruar të gjithë këtë sektor. Dhe për 30 minuta do të jemi me kryetarin e shoqatës kombëtare të ndërtuesve, zotin Maksim Muçi. Zotin Muçi, faleminderit që pranuat ftesën, kënaqësit ju kemi. A mendoni se shoqata e ndërtuesve ka arritur të ketë sukses në marrëdhënie dhe bashkëpunimin me qeverinë, veçanërisht në hartimin e legjislacionit dhe rregullave për ndërtimin, urbanistikën dhe infrastrukturën? Shoqata e ndërtuesve ka më shumë se 10 vjet që është themeluar, tetorin e kaluar festoi, si themi, 10 vjetorin e saj. Ka arritur sukses që është shoqata e vetme e ndërtuesve që vazhdon që të jetë dhe që të mbrojë interesat e ndërtuesve. Do të thot që i ka kryer mirë ato detyrat e saj, por përsa i përket bashkëpunimit me administratën publike, flasim për gjithë këtë periudhë, nuk flasim me një fjalë për vitet ndara të caktuara, mund të themi që ky nuk është nivelin e dur që duhet të jetë. Ka sasi, ka defekte në sasi, ka defekte në cilësi, duhet të themi që jo gjithmonë të gjithë aktet ligjore së nën ligjore na jepen dhe neve që të shikojmë që të japim mendim, ose ka raste që edhe kur jepen, jepen për një interval kohë shumë të shkurtër që nuk ke gjithmonë mundësi që... Pra, rritja e këtij bashkëpunimi ngelet gjithmonë një problem i hapur që duhet punojmë si ne, si administrata publike për ta çuar më tej. Në fakt, të dojë të dim gjendjen e kompanive të ndërtimit, ju besoj jeni dhe shoqata që jeni më të lidhur më ngushtë me të gjitha kompanit të këti sektori dhe situatën financiare në cilet në vendi ndodhet. Pra, si shkon kjo paralele mes krizës financiare kryesisht dhe bumit të ndërtimeve ose situatës të kompanit? Atëre, kriza ekonomike që është botërore, pra nuk është vetëm e jona, në vendin ton ka pjesën e vet. Kjo detyrimisht që është pasqyruar edhe në aktivitetin e ndërtimit. Fakti është që aktiviteti i ndërtimit ka rënje të madhe në të gjithë tregusit e tij. Kur themi në të gjithë tregusit e tij, kemi parasysh me një fjalë, qoftë punimet e kryera me punët publike që nuk janë financuar plotësisht, qoftë punimet e kryera me financimet e vetë ndërtuesve, por që nuk janë shitur, qoftë marrëdhëniet që kanë me bankat, qoftë problemi pagesave që duhet vinë nga porositësit, para nga qytetarët me një fjalë që kanë të realizuar kontratat, po prapë nuk bëjnë pagesat si mbas atyre kontratave. Kështu që në këtë aspekt, ndërtimi është me gjithmën në krizë. Kemi është qysh nga 2008-a, që nga fundi 2008-es, me një fjallë, që kjo kriz po ndihet në mënyrë të vazhdueshme. Vitit 2012-a mund të themi që është kulmi i kësaj krize nga aq sa po ndihem neve. Ka shumë firma ndërtimi të regjistruar, po ka shumë firma ndërtimi që u bën nga 2009-a e mbrapa, të cilat po thuaj se nuk punojnë fare. Absolutisht gjatë një viti nuk kanë asnjë lloj pune për të bërë. Në fakt, thatë që ka dhe probleme të financimeve dhe qoftë edhe në marrëdhënie mes kompanive dhe shtetit. Sa është detyrimi i shtetit ndaj objekteve të infrastrukturës? Sa është detyrimi, sot ne nuk kemi më një gjendje që ta themi për disa arsye me një fjalë. Sepse edhe firmat janë bërë pak më të ngurta në këtë drejtim, po edhe nga administrata publike nuk kemi një informacion të sakt për këtë punë. Dhe kështu që ngelemi gjithmonë që të luajmë ose informacioni është gjithmonë me disa përqindje që bëhet fjalë. Përqindja është pothuajse ajo midis 25-30% që janë likuiduar firmat. Diferenca ngelet akoma e pa likuiduar, sepse pavarësisht që janë bërë pagesa nga anë administratës publike, nuk është se s'janë bërë, po ndërkohë firmat kanë vazhduar punimet tjera dhe kështu që vazhdon të rritet me një fjalë, ose të ngelet po ai deficit duke vazhduar me po ato ritme. Nuk kemi gjendje, themi një shifër, 80, 90, 60 me një fjalë,
40 këtë nuk mund ta themi. Është kjo marrëdhënie edhe ky. Kjo marrëdhënie është krijuar në fakt që shprej objekteve të tenderuara në 2008 dhe që filloi të reflektoi nga fundi 2009 ose nga shtatori 2009 filloi që të reflektoi që edhe ne kemi bërë vazhdimisht problem. Mos funksionimi i dhënjes së lejeve të ndërtimit dhe më konkretisht mos miratimi dhe i planit urbanistik të Tiranës. Pra prej disa vitesh zvaritja në afate të zgjatura. A ka dëmtuar aktivitetet e firmave të ndërtimit, duke pas parasysh që Tirana është zona të paktën ku prej vitesh është fokusuar i gjithë aktiviteti? Është e vërtet, Tirana është me një fjalë që ka aktivitetin më të madhë, përsa i përket në mënyrë të veçantë investimeve private, po themi, për banim, ose edhe për aktivitete tjera. Masi infrastruktura e këto kanë qenë kryesisht me financimet publike dhe janë përhapura në tërë Republikën, në gjithë vëndin. Lejet e ndërtimit sa kanë influencuar? Kjo është një influencë ndoshta, nuk dim si ta gjykojmë, dhe pozitive dhe negative. Por neve gjithmonë duke dashur ta shohim gjithmonë me optimizëm dhe me detyrën për punë, neve e quajmë negative në një aspekt. Cili është ky aspekt? Që duke patur një plan rregullues dhe duke patur mundësi të qarta për zhvillim, atëherë çdo firmë punon dhe përgatitet të grupoj investimet, të grupoj investitorët, të përgatis planet e saj për të ndërtuar në një kohë që mund jetë evoluçme. Kjo kohë për dikë mund të ketë qenë më përpara, për dikë mund të jetë më mbrapa. Pra, të themi që mungesa e planit është pozitive, këtë nuk mund të themi. Kjo është një lloj si thua është për një problem, mungesa e mendimit me një fjalë është pozitive, që më mirë që spendova për këtë. Nuk do thot asgjë, cili do të jetë problemi, duhet të kesh planin, duhet të kesh pasqyrën dhe mundësitë e zhvillimit. Pastaj zhvillimi dihet janë tregu, janë forcat, është ekonomia e gjitha që ndikon. Fakt një tjetër problematikë është dhe hipotekimi i banesave. A mendoni se paraqiten dhe vështirësi e pengesa subjektive nga zyra e hipotekimit? Pa dyshim që ka pengesa subjektive, ka patur gjithmonë, ka gjithmonë, jo vetëm në hipotekë, në çdo aktivitet me një fjalë, ka pengesa subjektive. Aq më tepër që tani u ndërmor kjo iniciativë që një problem i ngelur prej rreth 15 vjetësh të mund të thyhet më një herë, nuk është e kollajt. Ka edhe kjo pengesat e vete subjektive. Por ka edhe pengesa objektive, sepse ka një legislacion të tërë, me një fjalë të ngritur në këto 15 vjet, i cili është i detajuar në urdhresa, në udhëzime, në punë, dhe që ai në punë si është mësuar të punojnë nga ato dhe duhet bëhet dhe ndryshimi gjithë këtyre akteve tjera në ligjore në mënyrë që të funksionojë tamam. Pra, ka pengesa dhe subjektive dhe objektive, është normale. Dhe mu që si e keni lezuar vendimin e fundit, pra është pritet miratoj dhe në parlament, pra hipotekimi i palateve dhe godinave me probleme nga organet e përshtatit vendor? Atëre, si themi, gjithë kjo iniciativë që u morë kryesisht nga kryetari bashkisë Tiranës, Zoti Basha me i vjallë, për të mbyllur hipotekimin e palateve, është vetëm pozitive si iniciativë. Neve duhem që ta mbështesim dhe që mundësisht të arrijet me një fjalë një rezultat konkret për këtë punë. Paraprakisht janë ndërmarrë disa iniciativa ligjore, urdhresa të Këshillit Ministrave, mendohet që edhe ligji i ri për regjistrimin e pasurive dhe ai do ketë disa gjëra, por ne prap kemi një lloj jo hezitimi, po duam që të jemi me një fjalë më të kujdesshëm dhe themi që në praktikën e morisë së rasteve që janë, nuk do jetë mjaftueshme që të zgjidhen vetëm me këto. Këto janë pozitive, duhet të ecim, ne i mbështesim, por duam që në praktikë, sipas ecjes, sipas rezultateve që do harrihet, do shikohen dhe problemet që do ngelen, që nuk do jenë të mundshme të zgjidhen me këto instrumenta ligjor që janë në dispozicion, pra do duhet përgatiten dhe të tjera të ardhme. Kjo është, pra mos e shikojmë këtë punë që bëm kaq këtë urdhres qeverisë dhe e zgjidhëm.
Do dal puna që duhet të ndërmeren si pas mendimit ton dhe akte tjera ligjore ose në ligjore për të zgjidhur përfundimisht. Dhe duhet të zgjidhet. Sa ju ka ndihmuar e gjithë kjo praktika e kryetarit të bashkisë Basha ndaj, kryesisht ndaj hipotekimit të pallateve? Ndima më e madhe që po themi efekti psikologjik që më në fund u vendos që kjo punë duhet të zgjidhet. Pra kjo që ndima më e madhe. Pse? Sepse që u manifestua një vullnet politik, po themi për zgjidhjen. Sepse ligjërisht këto kanë qenë të zgjidhur qysh në 2006-ën me ligjin për legalizimet, parashikoi dhe legalizimi pikërisht gjithë këtyre pallateve. Por ndërsa ligji për legalizimet funksionoi për gjitha ndërtimet e tjera, të bëra pa leje, pa projekt, pa paguar asnjë detyrim në shtet me një fjalë, të bëra nga individ privat, nuk funksionoi për pallatet të cilat kanë me leje, kanë paguar detyrimin e shtetit, po që kanë pas nga një shtesë ose nga një ndryshim në projekt, dhe që për këto u paisën dhe me leje të rendërtimi nga bashkia, mbas 2006-s deri në 2008, prap nuk funksionoi. Pra, këto nuk u hipotekuan ose nuk u regjistruan në hipotekë. Kështu që në këtë aspekt, ndërhyrja e, ose si themi vullneti i Zotit Basha për ta zgjidhur përfundimisht këtë problem, ishte vetëm pozitiv dhe radhë parë është ky efekti psikologjik. Ne këtë po themi, nuk duhet të lëshuar ky efekt psikologjik dhe duhet hapasapi të zgjidhet një pjesë, a pjesë që ngjelet të merret iniciativë tjetër ligjore. Pra nuk zgjidhet dot kollaj më një herë duke patur parasysh praktikën. Në fakt duket që është vetëm një efekt psikologjik dhe gjithë vëmendja është përkushtuar te hipotekimi i mira apartamenteve në Tiranë dhe ndoshta është një periudhë krize për dhënien e lejeve të shumë firmave të ndërtimit. Nuk e di si e shihni këtë periudhë. Periudhë krize është për firmat e ndërtimit, megjithatë neve jemi të gatshëm, si i thon firmat e ndërtimit u bë prej shumë vitesh që presin që të kenë një plan rregullues. Pra, ky plan rregullues ka filluar të kërkohet ose të bëhet i domosdoshëm qysh në vitin 2000 që kur filloi Zoti Rama në fushat në parë që e premtoi pavarësisht masave që u morën pjesore, jo plani francez, jo disa tjera pjesore, por pra ky studim është i nevojshëm dhe ne e mirëpresim dhe pavarësisht se kemi ardhur deri këtu që ky studim nuk është, ne jemi të kënaqur qofse do realizohen ato premtime që janë dhënë nga bashkia që brenda muajit majt ose qershor po themi të këtij viti plani rregullues do miratohet. Qofse do miratohet muajin maj qershor, neve jemi të kënaqur pastaj që më në fund Tirana të ketë një plan dhe të vazhdoj puna normalisht si mbas. Në fakt mungesa një plani ka quar dhe në ndërtime pa kriter dhe shpesh probleme për mira qytetar, në apsiret e gjelbërta, në shtesa dhe godina të pa organizuara mirë. Kush ma bëgjësi për gjithë të situatë kaotike? Përgjegjësinë, që të jemi realistë, përgjegjësia është vetëm e administratës publike, është e shtetit. Në që kuptim është e shtetit? Përgjegjësi ka dhe individi që vetë ndërton pale, përgjegjësi ka dhe firma që vetë ndërton pale, të jemi të qartë, nuk duam të themi këtë. Por duhet kemi parasysh një gjë, urbanistika është vetëm atribut i shtetit. Pra e ka administrata, e ka shtetin dorë urbanistikën. Nuk ka asnjë privat që të ketë në dorë urbanistikën. Privati ka vetëm dëshirën dhe mjetet financiare dhe vullnetin e ti dhe impenjimin e ti për të bërë diçka, për ndërtuar diçka. Por, që të marë lejen, sa të bëj, sa larkë tjetë nga rrugës, si do e, këto janë të tëra të drejta që i ushtron administrata shtetërore, pra shteti. Dhe duhet jetë shteti prezent, që t'i japi ati studimin, që t'i japi lejen, që t'i tregoj, ku ndërtojt, si ndërtojt, që kytesi. Qofse i ka nevojt ndërtojt, dhe në Tiran ka qysh nga fillimi viti 2009-ës, jemi në fillimin e 2011-ës, pra u bëndu vjetë, jesi e pet asnjë leje, a i ka nevojt shtoj një dhomë, atëre qa do bëhej? Aq më tepër kur kemi tërë këtë praktikë të mbarshme të ndërtimeve pa leje me një fjalë. Pra detyrimisht që do ndërtoj dhe s'është faji i tij. Tati Muqi, a duhet të ndërhyjet në ligjet e vendit për ishpëndarje kompetencash ligjore në drejtuesit vendor apo qeveritar, sa i përket kryesisht dhënjes së lejeve të ndërtimit? Atëherë ky është një problem jo i vogël tek ne, që neve kemi pas mendimin ton dhe kemi mendimin ton.
Kjo ka qenë me ligjin e vjetër të urbanistikës, ky problem është me ligjin e ri të urbanistikës, ku komunat për të drejtat e tyre kanë zyrë urbanistike, mund t'japin dhe ato leje. Mendimi jonë ka qenë gjithmonë që në shumicën e rasteve, ose në pjesën më të madhe, komunat nuk janë në gjendje me një fjalë që të menaxhojnë mirë nga ana urbanistike territorin e tyre. Dhe nuk janë ato që duhet t'japin leje. Ne kemi qenë gjithmonë që bashkitë po mund t'japin leje, dhe ndoshta në sistemi duhet zgjidhur paksa më ndryshe, si që ka qenë sistemi rrethëve që sot nuk janë, po mundet, nuk e di me qarkuna, me prefekturën, po mund të zgjidhe një mënyrë për të dhënë leje. Ato mund të bënin propozimet e tyre, po leje detyrimisht, pra, të jepe nga një instancë më e lartë. Pra, teritori duhet mbahet në kontrol. Nuk mund të lihet. Te ligji më parshëm, tër gabimi ishte, dy nga gabimet ishin që kishin të drejtë komunat jepin leje dhe e dyta mund të bënin studime pjesore. Dhe bën studime pjesore ku të mundësh pa patur një studim për gjithë komunën e tyre ose për dhe komunën gjithu dhe atëre jemi në këtë gjendje që jemi. Së ndikoj si pas jush blokimi lejve të ndërtimit brenda Tiranës prej shumë kohësh për të dhënë dorë lirë abuzimit në për këto komuna kryesisht periferirë? Kjo është normale, kjo ka influencë të saj, tani këto nuk janë gjëra që mund fute në numra, por nga momenti që brenda territorit bashkisë Tiranës nuk jepet asnjë leje, në komuna nuk bëhet ndërtimi brenda qendrës së komunës ose brenda vijës verdh që ka pas komuna, po lejohet e drejta që të ndërtojnë në kufirin e territorit komunës, jo të qendrës së komunës, të fshatit, atë qendrës banuar që ka patur, atëherë nënkuptohet ky që një abuzim dhe ky abuzim nuk është duhet të zhvillojë, të paktën duhet të zhvillojë siç është parimi i zonave suburbane me një studim edhe këto tjerat. Ndërsa kjo u lan dorë të kryetarëve të komunave dhe nënkuptohet u abuzua, u ndërtua, kur këto u spekuluan sepse këto nuk kanë ndërtime për komunën dhe që ti shërbejnë komunës dhe të ndërtohen me idenë që këtu do kemi. Këto u ndërtuan për të bashkangjitur Tiranës pikërisht në kufirin e saj. Ky që abuzimi. A ka plan urbanistik që mund të rregulloj sot krye qyteti? Atëre. Krye qyteti nuk do rregullohet kurrë në qoftë se ne nuk do mendojmë për të ardhmen e këtij krye qyteti. Pra e para e punës është do mendosh. Po s'mendove për të ardhmen, nuk e të ardhme. Kjo është e thjesht fare. Që të mendosh për të ardhmen, duhet bësh planin rregullues ose studimin urbanistik, pastaj dhe planin rregullues. Detyrimisht këto duhet bëhen. Dhe këto duhet bëhen ashtu siç e duam ne Tiranën, si duhet jetë Tirana. Pastaj ngelet problemi. Pjesët e lira do zbatojnë që sot, mirë dhe bu, ndërsa pjesët më të vështira do vazhdojnë në të ardhmen. Problemi është të kemi të qartë vizionin si duhet ndërtuar, të jetë përcaktuar mirë si duhet ndërtuar, që kur të vi momentit jemi më gjendje do zhvillojmë dhe zonat më të vështira. Për të ruajtur e kontrolluar ndërtimet, a mos është më e udhës që leja e ndërtimit jepet projektuesit apo byros projektimit në përgjithësi të plot, pasi në shumë vende europiane zbatohet kjo praktikë? Atëre, këtu e qartë. Leja e ndërtimit i jepet ligjërisht dhe kjo është e drejtë, i jepet një person juridik i cili është i licencuar dhe i specializuar për të kryer këtë aktivitet. Dhe nënkuptohet ka dhe tërë përgjegjësit. Përgjegjësit janë qoftë për zbatimin mirë të projektit, qoftë për ruajtjen e ambientit, qoftë për ruajtjen për sigurinë e jetës njerëzve, gjitha këto. Pra, nuk mundet që t'i japësh tani një studio projektimi lejen për ndërtim. Kjo nuk mund të funksionoj dhe s'duhet të funksionoj kështu. Në qoftë se themi që ka abuzime, ky është problem fare tjetër dhe këtu është problem. Shkeles ka gjithmonë. Si që ka shkeles në tërë fushat e aktivitetit jetësor, si që ka vjedhës, si që ka vrasës, si që ka... Kupton, puna e shtetit duhet marrë masa me një fjalë që të mos i lejoj këta që të bëjnë shkelje. Ose u kape për shkelje, nuk ketë drejta ose sankcione tjera më mbrapa. Pra nuk është e keqja këtu që leja e ndërtimit të jepet dikujt tjetër, jo. Edhe në këtë formulë që ekziston, ka mundësi për të qenë korrekt me të gjitha?
Dhe të mu qësa është aktualisht numri firmave të ndërtimit në Shqipëri të licensuar? Firma ndërtimit të regjistruara janë rreth 2000. Në të gjithë Republikën, pra të regjistruara në tatime, sepse të licensuara mund të jenë dhe më tepër nga Ministria e Punëve Publike, po themi, po jo të gjithë vendosin që të hapin një aktivitet, ata nisin ngelen ose janë... A mendoni se duhet lënë tregu pra seleksionimi i gjithë tyre firmave për të qenë, për të dalë të paktën me sukses ose duhet ketë kritere ndoshta për të ndërtuar një firmë? Shiko, ky është një shqetësim i vërtetë dhe është një gjë që do kërkonte ndoshta shumë kohë për t'u sqaruar. Ne jemi të mendimit që edhe administrata publike mund të bëjë një seleksionim të mirë. Në që kuptim, jo që thot kjo firmë do qëndroj, kjo s'do qëndroj. Po në kuptimin që për çdo firmë qofse do kesh të dhëna të mirë filta për aktivitetin e një firme, çfarë ka kryer, si ka kryer, mirë, jo mirë, cilat janë potencialet e saj, detyrimisht me një fjalë që kjo informacion i jep mundësit ose jo për punë nesër, ose është një vlerësim që i bëhet çdo firme, dhe në këtë mënyrë bëhet seleksionimi. Që seleksionimin të mund të bëjnë shoqatat, kjo është një praktikë e njohur, bëhet edhe në botë, dhe unë do thosha seleksionimi më i mirë që mund të bëhet, sepse brenda një grupimi shoqatës njëri tjetrin nuk e lejon me një fjalë dhe ja di mirë çdo gjë, nuk mund të thotë ai që un ka bërë këto dhe mund të marr bek, sepse e njohin shumë mirë njëri tjetrin, nuk mund ta kapërcesh brenda shoqatës. Kjo është e vërtetë. Mund thuash që po edhe brenda shoqatës mund të ketë subjektivizma, edhe kjo mund të ndodhë. Por ne jemi të mendimit që në këtë fazë që bëjmë fjalë, duhet një bashkëpunim mirë midis administratës publike dhe shoqatës, për këtë fazë që jemi, do na çonte me siguri në një rezultat më të mirë. Zotëmu që shpesh në projekte të mëdha, të ndërtimit të infrastrukturave të mëdha, ndoshta dhe kryesisht të këtij karakteri, firmat e huaja janë gjithmonë fituese në shumë tendera. Dhe më pas kontraktohen kompani shqiptare, pra punën e bëjnë firmat të vendase, ndërkohë që financimet më të mëdha i marrin të huajt. A është diskriminim këtij për biznesin dhe si mund të rregullohet? Atëherë në parim do duhet që të thoshim këtë. Nuk mund të themi që nuk duhet të hyjnë firmat huaja. Pse? Sepse realisht, firmat e huaja kanë edhe një eksperiencë ndoshta më të madhe, ose më të specializuar me një fjalë për proceset caktuara, dhe e dyta mund të kenë edhe teknologji shumë më të avancuar se sa ne. Ndërkohë, kur ka firma shqiptare, nga gjithë punimet që janë kryer deri më sot në Shqipëri, nga të vendit dhe nga të huaja, që me siguri këto kryeshin të gjitha nga firmat shqiptare. Pra, vim për t'i balancuar anët. Nërsa është e pa drejt, ajo në qovë se flasim për diskriminim, është e pa drejt, po themi, që në qovë se me një firmë të huaj përdor një tip kontrate, ku firma e huaj ka tërë garancit për punën që do bëj, për pagesat, për kushtet, për dorëzimin e sheshit të ndërtimit të lirë dhe gjithë, nërsa për firmën shqiptare përdor një kontrat tjetër ku nuk është asnjë nga këto garanci. Ky është diskriminimi që bëhet. Për mendimin tonë. Pra, kontratat duhet jenë të njëjta si për firmat e huaja, ashtu edhe për firmat e vendit. Dhe për këtë bota ka tërë eksperienca, si që janë kontratat e Fidikut që quhet, të cilat organizat që ka mbi 1 milion specialistë punë dhe që i përdor gjithë Evropa këto kontrata dhe janë kontratat kolauduara në punët publike, në punët e ndërtimit dhe gjitha. Fakt e kundër ta ndodh, pra, që kompani shqiptare të jenë fituese në vendet europiane, ndoshta në vendet të largëta, që të marrin projekte të mëdha dhe të shtrinë aktivitetet e tyre. Dhe sa ka nëse ka firma të tilla? Shiko, ka firma të tilla, ka firma shqiptare që kanë kryer aktivitete edhe jashtë. Por në kuptohet, jo në atë nivel që do duhej, ose më mirë themi kanë kryer aktivitet duke aktivizuar firma të tjera të vendit atje ku kanë shkuar. Pra më tepër kanë luajtur rolin e investitorit se sa si një firmë e mirëfill që të marri dhe të drejtoj një aktivitet vetë. A është mundësia për të bërë një tillë? Mendimi jonë është që është mundësia për të bërë një tillë. Por që të bëhet një tillë, ka
disa probleme, ku mbi të gjitha është një bashkëpunim i mirë që duhet jetë midis administratës publike dhe këtu flas Ministria e Punëve të Jashtme për shkakun që mund të ndikojë Ministria e Punëve Publike në pajisjen licencimin e këtyre firmave, edhe të vetë firmave detyrimisht është një punë e madhe që mund bëhet. Vazhdimisht ka pas tentativa dhe ka tentativa nga firmat shqiptare dhe kjo rrugë një ditë do çahet, do eci, por të shofim se kur do jetë. Në që vende ka kryesisht firma që kanë aktivitet, firma shqiptare? Kanë kryer aktivitet për shumë që kanë ndërtuar në Bulgari, në Serbi, në Kroaci kanë ndërtuar. Dhe me sigurin të ardhmen ka pas tentativa edhe për në vëndet arabe për të punuar. Po nuk kuptohet, nuk është ideja se në vëndet arabe me një fjallë, mos keq kuptohet në njëherë që ndosha është me e kolajt për ndërtuar. Për kundrazi, kërkesat në vëndet arabe janë shumë të forta, nuk janë... Për të futur në tregën e brendshëm. Këtë më që i folëm fillim dhe thatë që ndërtimi është në kriz. Që të thotë ti është në kriz një sektor ku lëvrohen miliona euro në vit? Atëherë që të jetë në krizë ndërtimi nuk është puna, këtu duhet kuptuar mirë, nuk është puna se është në krizë një firmë ndërtimi, janë në krizë pronarët ose aksionerët e asaj firme ndërtimi. Kjo është shumë pak. Kryesoria është që me një aktivitet ndërtimi, po themi lidhen mbi 140-150 biznese. Pra, a i prodhon goshen, prodhon bojen, prodhon plakat, tjetri, gjitha me radhë janë mbi 150 biznese që kanë lidhje direkt me një proces ndërtimi. Pra është një ndërthurje shumë e gjatë dhe shumë e madhe aktiviteteve që kryen. Një, e dyta, edhe në konceptit ekonomisë të zhvillimit, nuk ka pjesë ku ndërtimit mos marë pjesë. Si themi në çdo investim ka pjesë në vetë ndërtimit. Çfarë do investimi të jetë ky? Qoftë për bujqësinë, për infrastrukturë, për turizëm, për gjitha, ndërtimi ka pjesën e vetë. Dhe në qoftë se themi që ndërtimi është në krizë dhe nuk ecën, do thotë që gjithë ekonomia është në krizë dhe nuk ecën. Në këtë sens duhet ta shohim. Dhe në këtë sens duhet të përpiqemi që të parashikojmë dhe t'i hapim rrugë ndërtimit dhe gjithë ekonomisë që detyrimisht sjell dhe ndërtimin. Kriza ndërtim është tregusi më i qartë që ne jemi në krizë, për mendimin tim. Në fakt, kjo krizë që ju thoni, a ka ndikuar kryesisht edhe në lehtësimin e procedurave për të marrë një banesë për një qytetar, pra një çmimi më të ulët? Atëherë në çmim, realisht në çmim ka patur, ka rënje realisht, janë në masën deri 20-30% me një fjalë çmimet janë më të ulta, por qytetari ka dy probleme të mëdha. E para që ka më pak mjete financiare për ta bler me një fjalë aktualisht nga kriza, e dyta është efekti psikologjik me një fjalë. Ne kemi shumë raste që vinë shqiptar, po themi, nga jashtë shtetit, që janë emigrant, kanë pas prenotuar shtëpi për të bler, i kanë po ato pare, po në kushtet janë, mendojnë më mirë që të mos blejnë, të presin edhe pak me një fjalë, që ndoshta të blejnë më vonë. Kështu që problemi është më kompleks. Është ekonomia që është në këtë gjendje dhe në kuptohet edhe gjendja psikologjike ka të bëjë. A e kërkon një ndihmë dhe kur i keni kërkuar për të fundit pra edhe organeve qeveritare për të mbështetur këtë sektor? Atëherë, neve nuk kërkojmë ndihmë në kuptimin sepse duket sikur keq kuptohet ose mund të thotë dikush më edhe këta kërkojnë ndihmë me një fjalë. Kur tërë ka nevoj për ndihmë, është e vërtet. Po ne nuk kemi kërkuar ndihmë në këtë kuptim. Ne kemi kërkuar mundësi bashkëpunimi. Mundësi bashkëpunimi me administratën publike, mundësi bashkëpunimi në çdo rast që kanë qenë fushatat zgjedhore me forcat kryesore politike, u jemi drejtuar me letra të veçanta dhe me punë, në mënyrë që të mund të fillojmë të bashkërendojmë disa gjëra që neve i quajmë të domosdoshme që mund të bëhen. Për shembull, pajisja me studime të gjithë qyteteve të Shqipërisë, me studime, jo vetëm studime urbanistike, po duhen të gjitha studimet urbanistike, studimet e infrastrukturës, studimet e kanalizimeve, studimet e furnizimit me ujë. Këto janë të gjitha punime që do duhet bëhen këtë vend. Po pse i doni ju, do thoni?
Neve i duam në mënyrë që dhe administrata publike t'i ketë më të qarta këto. Duke qenë këto sudime, duke qenë për para, dhe për ata është një detyrim dhe do synohet që këto fondet hidhe në këto drejtime, në këto punë dhe do ketë një punë më të mirë dhe më të vazhdueshme. Pra, ne kërkojmë bashkëpunim të vazhdueshëm për të marrë disa masa antikriz. Për shumë, neve bashkëpunojmë me Fjekun, që është Federata Europiane e Industrisë Ndërtimit. Ata vazhdimisht dhe nuk është puna neve shumë nga kërkesat për koincidencë në kushtet e krizës, kërkesat tona kanë qenë në masën mbi 80% të njëjta me ato të Fjekut që i bëhen komunitetit evropian. Ndër kërkesat kryesore kanë qenë për shumë të mos ketë vonesa në pagesën e punimeve publike. Ndërkohë që aktualisht një tregu mbrënd që më shumë problem me sa po. Sepse duke kaluar këto pare këtu në ndërtim, do të thot që të fillojnë të rritet qarkullimin që përndajrë në njerës të... Nuk është puna e një pronari firme, a i pronari firmes ka për tjetuar vetë për... është puna të gjithë, punojnë si të gjithë ata tjere që duhet furnitorët e tjerë të firmes ndërtimit të objektit të marin. Ose një strukturë e kujdeshme e investimeve publike që bëhen. Ka investime që kanë pak pjesëmarrje me punëtori, po theme si që mund t'jenë rrugët ose ndonjë tjetër. Ka investime që kanë pjesëmarrje më të lartë në punëtori, po theme si që është një shkollë, një qerë dhe një gjë tjetër. Kuptojmë, pra duhet këtë një rishikim, një balancim të shpërndarjes këtyre në mënyrë që të aktivizohen shumë vetë në punë. Të falenderoj, ju ishe pjesë e kësaj hapësire dhe kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit.